Të ndëruar shkues, këtu afër me ndodhet drejtoresha e kooperativës bujqësore Krusha, zonja Afarie Hoti. Përshëndetje, zonja Hoti. Përshëndetje. A mund të na thoni se sa jeni kënaqur nga ky organizim? Sa i përket këtij organizimi, për mua ka qenë një goti se jam për herë të parë në diasporë, për herë të parë jam në kësi organizime të tilla, e kam pa vullnetin e njerëzve që kanë vullnet të ndihmojnë asaj kategorie që ndal nga lufta ose nënat vetë ushqyese. Po megjithatë ka qenë një organizim shumë i mirë, por shpresoj që do të zgjat ky aktivitet, nuk ndërprehet me kaq. Unë falenderoj gjithë ata që kanë qenë prezent, posaçërisht falenderoj Beida Hasanin, televizionin Syri Blu që kanë bërë më madhështore këtë ceremoni. Për mua ka qenë një shok dita e sotit që jam për herë të parë në mesin e mërgatës në këtë mënyrë. Po, Kooperativa Bujqësore Krusha është themeluar në 2010 me iniciativën e një grupi të grave, edhe gradualisht kemi rrit kapacitetin e prodhimit dhe numrin e punëtorëve, ndërsa numri aktual në 2015 ka qenë 23 punëtorë, të nënkuadruar drejt për drejtë në prodhim, dhe 6 grupi kemi pas indirekt që kanë prodhuar për neve, kryesisht flitet për gradveja, fëmijët pa prind dhe rastet sociale, të marrë mbi 40 fermer që kultivojnë produkte në fushë të hapën të sjellin kooperativës. Plani i kësaj iniciative është që kooperativa t'i bën themelet e veta në fshatin tonë, edhe në të është objekt i vetë grave, jo objekt me qira, objekt përkosisht, sa aty ku qëndrojmë tash jemi me qira, e kemi shumë kohë në shkurt, janë edhe 2-3 vjetë në pytje që duhet me lëshu ata, edhe alternativa dhe mundësi tjera me pa që në të qëndron një objekt ku për qëllime kanë kapacitetin e prodhimit me rrit, asë që kemi 2-3 gje bazë, Kosovën dhe Zvicrën, edhe normal numri në punëtorve, që i 43-ve në të shkon 100 punëtorë, se kërkeset i kemi 3 fisht, krasim me kultivimin sa muj me bo, se konzervimin. Pas të jemi të bo një plan, po të shohëm kretë mundësi deri sa të vinë të investimet kapitale, të jetë vinë në qoftë mërëna në Kosovë, qoftë në donatorët, në qoftë në mërgat, që të mledhem një budget, që të marrim një tokë, që do tjetë e kooperativës dhe të ndërtojmë një objekt, që të kanë edhe si që e ndër të rehabilitimit gratë, dhe të kanë vend punësim. Në thonë, me një mënyrë, në kretë aspektin, në të amarin qëndrimin edhe le të ashërojnë vetën me punë, se më të vërtet në Krush këndodhë tragedie madhe edhe gratë, shumit sa tinve kënë pas pak trauma psiqike, po me kohën, muj me shërua dhe plakë, muj me shërua dhe vujtjet, se të sari edhe jetesa, unështë edhe pasunia, ku të punon njeri, normal që i ka se anët më ndryshe, pa e harru dhimbjen që kemi përjetu në dhe të nomen. Zoja Hoti, dëshirojmë që planët e juaja të bënë me të vërtetë realitet, diçka për në fund? Unë gjithmonë e kom njësë me një shumë zbehësi në 2005 këtë aktivitet dhe këtë iniciativë, po sot ka zotu me rezultatë dhe më të vërtetë jemi në nivel të Kosovës gratë më të vullnetshme, më të guximshme. Unë e kom një mashtë të gjitha ta që i kanë mundësi të ndihmojnë këse kategorie, dhe të flohën aty, e kemi kryesinë e fshatit, e kemi këshillin drejtues të kooperativës, tulëm, bisedojmë edhe të shohim alternativët dhe mundësit që shmujmë me dalë pikësej situatën. Zë Hoti, faleminderit shumë dhe dëshirojmë suksesin të ardhme. Faleminderit edhe nga ju, faleminderit për prezencën e juaj, është hera e dytë që po marr pjesë në televizionin e juaj dhe jam shumë emocionuar dhe kam respekt për televizionin e juaj. Gjithmonë mirësorë, faleminderit. Shumë faleminderit.